Pse? Pse... Për shka më që më rrej pa lidhje. Një mitë me rrëtë mi. Unë edhe unë e kom pas një lidhje që shtot shumë pa lidhje. Ama unë e kom rrej ato. Jo, valla unë... E kom qkoq. E kom myt. Valla unë po. Edhe pe qatu. E kam shkatru. Ai nuk a ko interesun për familje, se për dërisa nuk a orë, danë se anë sa së kërkon, asë nuk a orë të minë e vetë mi kërku për mua e së lidhje. Mu më dhinjë më në të minë një, më dhinjë më në për ka një herë me ne, tha ma e mira ko që kënë do më. Ma mirë që kënë do më, se më konë me një shpitë. Se më dhinjë më në të minë një, se sa dhe që tha më në kur njitë nuk e duha ta prënë të boba i ty dhe ka me konë gjithë mërë. Ai ka më rritë qika, po ai qatë prënë ka me posë. Qika të një e pas morë shumë. Qika pas morë. Sa vjeti ka? 10. U, kupton shumë. Për për këtëri, që 3 vjetë që e mdo? Kupton shumë në të... 8 vjetë ka. E ka morë shumë më vëzamë. Jo, pa e ka po këtë përjetim me qysh pe 2 vjetë. Mo, bëllend. A dhe në që shënë të më mshirë këta sytë. Mo, bëllend. A shkëlloj sytë. Qysh pe 2 vjetë e ka morë. Për jetë ime, ta vetin. Këtë dirë gjë mba u bashkëm ka bësë kancerin. Korë se më shku me po, së më leke, korë me shku. A i bëj mumi, a? Ndëdhë ke një muj e gjysë, në të nona jem nuk shkëjshë. Edhe kur shkëjshë... E a zhvej që prënë të ti pëse s'pu bjenë që ka jem, dhe qau po... Po tani e dishin që me dja u la përde. Gjithë dhe u dëfë ka me gjithë një arsynë, si smoj me orda për den që... Vëlla pas ke bu kapim që s'ko ke prish shumë ajerët. Ama lënë dushë edhe me kuptu këto... Ama kjo ku akon shumë e durushme. Shumë, e lënë dushë me kuptu edhe këto, ka dy fmi, që shtoj kjo ishte isha vetën kry, jo mi dhënot vlovi, jo më fullin këtë, që shumë doke... Po, ama adurohet që ashtu të me jelmedin. A, po, po... Jo, zduruhet, ama që, i doli fundi. Vesh dhe drejt, zëti s'tup kor, menaj. Menaj, zëti nuk t'hup kor. Pse dhënë, ti kisha pos me të si u dita, një ditë s'kisha ne. A për ditë ti kisha menu që të senë e qita është? Pasha Allah, i shakonu në vend tonë, pa t'ja thuj kryt me të njërë. Ti kisha menu që shtu e të senët. O në, o Jelmedina, në dy ditë në shpi, mas dy ditë në polici, në ma shumë, rrishëm në për polici, së në shpi. Nja dy dhënë familja, për ditë. Shkëshën polici, shkëshën polici, o në gjithë mu në kom lejmrullo. Shkëshën polici, ta mërshën deklaratën, kur gjo nuk dërhyshën ma shumë, pra po dëfke më këtu një shpër, pra tjeta të senë. Se s'ki në shtetë na edhe. Ti me shku në gjithë, me shku në policite na, që ka që është. Me s'ku vletra ma e më dhe si që ka që em, visonë sa ty, na të shku na për polici, dhëmë familje. Se s'ki në nëmës. Ti që e ki lajmru ato? Normal që e kum lajmru, gjithë. Edhe policia e shtetis ka ndërhy. Sen. More. Sen. Jam shku tani për banis, se normal komuna ju të dhe të me ndimu, për tani me të ndimu dikosh. Kër jam shku, më ka thno, na s'ki në sen dyrë.